Mitrovica e Veriut edhe në këtë përvjetor të pavarësis kishte të njëjtën pamje, vetëm e flamuj të Serbisë, derisa në urën mbi Ibër qëndronin forcat të policisë Kosovës dhe vendeve të huaja, të cilët kujdesen për rend dhe qetësi në këtë pjesë të vendit. Pjesa tjetër e qytetit të ndar etnikisht, jugu i Mitrovicës, ishte veshur në petkun festiv, për nder të 12 vjetorit të shpalljes së pavarësis. Në 12 vjetorin e shpalljes së pavarësis së Kosovës, shumë qytetarë të Mitrovicës e kanë shfrytzuar kohën e mirë për të dalë në sheshin e Mitrovicës për të festuar këtë dit. Mirë po si pas qytetarëve, kjo fest në Mitrovicë është e mangët pasi që ky qytet vazhdon ende të jetë i ndarë, derisa shpresojnë se në një të ardhme shumë të afërt, këta qytetar të festojnë në Mitrovicën e bashkuar. Në këto kemë ndër ka herë edhe shpresujmë që një të arme do të bashkuat. Për gjithë. Edhe juroj e shfrizërosh të juroj gjithë dhe shqiptarët ku dhe që gjenë ditën e pavarësisë. Presëm të bashkuat Mitrovicë, aty premtime të cilën e ka dhonë, presëm gjithë herë të bashkuat Mitrovicë, sa më shpejtë. Zhvillimi ekonomik, hapja e vendeve të reja të punës, janë pritjet e vazhdueshme të qytetarve të Mitrovicës edhe tani pas krijimit të qeverisë së re. U formu një qeveri e shpresës, po thojnë ta shpresës mirë, edhe o zhoti që do tjetë qeveri e shpresës mirë me shumë ndryime, ndryshime, sidomos për zhvillimin ekonomik, social edhe arsimorë, që jënë sajnë e më të ndjeshme të Kosovë. Prisëm ma të mira, punësi me gjithat mirat me shkolla, me krejtë edhe jena dollën me festue. Për rëndë të parë punësimi të rive, ndalë e migrimit të rive, të dy me rëndësi, sigurimi shëndetësor, edhe fund me në rritë pensionit fakt. Fesa me mirë se kjo se egziston, mu asë këna pas, asë kemi pas kur kështë fese, po me konë organizimi pak maj mirë, me organizu ma mire, me ndimu dhe poplit. Në Mitrovicën e jugut, gjatë ditës u zhvilluan aktivitetet të ndryshme në 12 vjetorin e pavarësisë së vendit. Një lëpikon si parë.